Dima sekretari Departamentit të Shtetit për Europën dhe çështjet euroazatike James O'Brien ka bërë të ditur se ka pasur diskutime të rëndësishme me Gebril Escobar dhe Miroslav Lajçak për koordinimin e strategjive për të çuar përpara dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. O'Brien tha se Shtetet e Bashkuara mbështesin fuqimisht dialogun Kosovë-Serbi si rrugën drejt marrëdhënieve paqësore dhe produktive mes dy vendeve. Diskutime të rëndësishme me zëvendës ndihmës sekretarin Gebril Escobar dhe përfaqësuesin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak gjatë ditës. Ne koordinuam strategjitë për çuar Kosovën dhe Serbinë përpara në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Shtetet e Bashkuara mbështesin fuqimisht dialogun si rrugë drejt marrëdhënieve paqësore dhe produktive, tha ndër të tjera O'Brien në një reagim në rrjetin social X.